Ashtu si që e lajmëruajmë, do të kemi në lidhje Skype Marko Radas, futbolistin kroat. Përshëndetje, Marko. Përshëndetje, përshëndetje. Të kishtë marrë mali për Shqipërinë, se këtu kemi dhe profesor Josën, me cilin ke bashkëpunuar për një kohë të gjatë të Skënderbeu. Po. Profesor Josa ishte në kohë ime, kur ishte me Skënderbeu, në fillim ishte si ti babi i dut. Një shok, për para ishte shok, ataj të meri, po në ishte koha shumë i bukur. Mirë, tani shikojmë që përfaqësuesja jote e zemrës, besoj, Kroacia përballet me Çekin në një ndeshje të rëndësishme për të. Po, është normal, sidomos mas së ndeshje të parë, po ne me humbi me Anglinë. Anglinë, po. Po ishte kështu e ndeshje jo vështirë, po kështu, që nuk e di, ishte Kroacia, ekipi tonë nuk ishte kështu, më mendoj me sikur më mungoj shumë motivimi, ose nuk e di, ose ishte nga to gjithë sezona, si është me korona, me patrëzë, pa dika, është edhe ka edhe tu një si lidje një flotare është lodur edhe të. Çekia fitoi ndaj Skocis me rezultatin 2-0 dhe Patrik Shik ishte një nga ato lojtare që të regoj që është vërtet shumë i forta. Do t'i drueni ndoshta në këtë sfit me Kroacin? Kënë, sot vetëm në këtoj ndeshë është vetëm, nuk e di, do Kroacia që ka motivim edhe gjitha, nuk ka edhe lidhje në qa formacioni po doloj edhe këto, vetëm në mendoj që mëngoj shumë motivimi për ndoshtë atyrat që do e me lartë. Profesor, Radas nuk arritni që të aktivizohet me përfaqësuesin kroate, po ndoshta në një moment të caktuar mund t'i bënte punë kombëtares, si kapiten, si mbrojtës shumë i mirë. Mirë, e përshëndes Markon. Përshëndet, profesor. Kemi kohë, uroj që t'jetë mirë familiarist. Unë nuk ka nevoj që unë të flasë për cilësitë e Markos të tani. Thjeshtë duhet të pyesë Markon, se Marko po më thotë motivimi. Nuk besoj se lojtarët e Kroacisë gjatë ndeshjes me Anglinë nuk ishin motivim për të mundur Anglinë. Unë them që thjeshtë Kroacia është një skuadër, pak më sepse duhet bëjmë krahasimin me skuadrën e vitit që luajti në Rusi, dhe unë them që skuadrës i mungojnë, si që si thoni ju Marko, shpice. Pas kënë mësuar të dy nga njëri tjetëre. Nuk ka sot mos, ne ima i graç. Marko. Nuk ka sot mos, ka munges e sot mosit kërësor, për mendimin tim, sepse të mungoj Mandžukić është një munges shumë e madhe për një skuadër e cila ka lojtarë të tjerë, të cilët organizojnë mirë nga mbrapa. Pavarësisht, edhe Modrić është një lojtar shumë i mirë që vazhdon të japi maksimumin e ti, dhe nuk them që Modrić është i vjetruar. Modrić e lunë futbolin njësoj si për para 4 vjetës, ashtu dhe tani. A ka limite kjo skuadër tani si eshe në raport me Kroacin që i mësuar të shikojmë atë skuadrën e fort? Është më e limituar në këtë Europian? Êshtë për mua? Po, ju. A jo, nuk është limituar, se të nuk e di, tashi kemi edhe lojtarat të rinë, që loj edhe në klubat të madë, nuk e di, kemi Vlašić, kemi Brekalo, po normal që është shumë, gjitha ke një shumë, si është, me anglisht, expectation, nga 2018 edhe sot, edhe tonë europianë, nuk e di, unë mendoj vetëm një fitore sot, unë besoj që do fitojme sot me Çeki, edhe pastaj vetëm që Kroacia po kaloj grupë, edhe pastaj unë mendoj që jemi shumë seriozi kiper do vazhdoj këshu njeri, nuk e di, unë mendoj njeve do japëm qerek final, sigur. Po, jetë mirë. Marko, më thuj edhe njërë këllëm, cili ishe si pseudonimi ose qëfar i thoshit si Josës, si e quanit Josën përveç e trajnerë? Qa?
Josën, Josën, si e thrisnit ndryshe, përveç se trajner, mister, çfarë thoshit aty brenda grupit? Çfarë? Ma thuaj edhe një. Po më jo, profesori ishte, nuk e di, për mua ishte një shoku i madh, dhe sot është shoku, edhe nuk e di, ishte një lidhje me grup, me gjitha, u mendoj për para ishte kështu, që ishte me gjithë, me çdo lojtari, kishte mundësi që për shumë muhabeti, për do flasish për problemat ose gjitha, kuptoj edhe pastaj ishte trener. Ishte psikologjik shumë i mirë si burë edhe si trener. Marko, ju e njihni realitetin e futbollit në Shqipëri dhe padyshim dhe atë në Kroaci. Sa largë është sot Shqipëria nga futbolli kroat? Pra për të bërë, si thosh, bërë ato gjëra që bënë sot Kroacia në arenën ndërkombëtare? Si futbolli, si futbolli kampionati i Shqipërisë dhe kampionati i Kroacisë? Në total, po themi pasaj për të mbritur të ekipi kombëtar dhe për të bërë ato gjëra që ndoshta bënë Kroacia sot? Po, pa dëgjoj, Kroacia ishte... Tashi, si do fa... Kroacia është, nuk e di, neve në tu në Kroaci kemi shumë me i mirë të gjithë si është si akademia, kuptoj. Sistemi i moshave, i akademive. Po, moshave akademisë. U më ndoj që gjithë të talenta, gjithë rezultata, gjithë suksesa, erdi nga këto që kemi neve, nuk e di, Dinamo Zagreb, Hajduk Split, Osijek, Rijeka, dhe shumë mirë dhe shumë investoj në të moshave të akademini, kuptoj. Edhe pas taj, nuk është vetëm shu që nga Dinamo, lojtarat të shi, nuk edhe iku nga 15-16, 16, do i kjashtë, ose 17-18, e Guardiol, Joško Guardiol që iku të një në Salzburgu, dhe është lojtari qaloj si kësukur ke 3-10 vjetë. Edhe në mendoj është, tu është ku filloj diferenca. Interesanta është që tha Marko, që Kroacia mund bëhet më interesante nëse kalon fazën e grupeve. Normal, në qëllë se jo. Më serio, ose më. Kroacisi duhet një fitore. I duhet dhe nuk është udita bëjë sot fare kundra Republikës Çeke. Tre herë ka luajtur me Çekin, nuk ka humbur asnjëherë, ka dy barazime, një fitore, mos gaboj. Nuk ka asnjë lloj diferencë, biles mund të themi që Kroacia është më lart. Është më lart si skuadër. Problemi është që të merret një fitore sot, nuk do të thotë që çfarë ka bërë kjo skuadër më përpara. Problemi është se si do ta shohin nesër sotshme, qoftë drejtuesit të Kroacisë, qoftë futbollistët të Kroacisë. Edhe unë kam shumë besim ke futbollistët të Kroacisë, të cilët kanë eksperiencë shumë të madhe dhe ndeshjen e sotshme do ta marrin me 100%. Marko, jemi optimist për Kroacinë edhe këtu në studio. Urojmë që skuadra jote e zemrës të fitojë ditën e sotme, të urojmë shumë suksese dhe të jesh mirë. Edhe mos merak do fitojmë. Faleminderit Marko që ishe pjesë e Romania për ditën e sotme. Faleminderit juve. Ciao, Marko. Mirupafshim. Një parashikim për ndeshjet e sotme, e tham Kroacia.